Nojmë shkatrimin e Partisë Demokratike vetëm sepse 5 apo 6 vetë kërkojnë mbajnë një karike. Ne nuk mund pranojmë shkatrimin e Partisë Demokratike vetëm sepse 5 apo 6 vetë kërkojnë mbajnë nga një karike dhe të kapardisen salën e parlamentit që sot ngjan më shumë me një salon mode apo salë spektaklesh se sa me arenën ku duhet luftohet për interesat e qytetarëve shqiptarë. Por ne jemi mbledhur sot këtu pikërisht që t'ju rikthejmë shqiptarëve opozitën e vërtet dhe mbi të gjitha të rikthejmë Partinë Demokratike tek fitorja. Prandaj, pa e zgjatur më shumë dhe duke u kërkuar ndjesë edhe për vonesën, ju uroj gjithve gëzuar për vjetorin e themelimit Partisë Demokratike dhe ditën e parë të rithemelimit Partisë Demokratike. Punimet mbara kuvendit demokratëve të lirë për një parti demokratike më të fortë dhe më të bashkuar. Tani, me propozim të përfaqësuesve të delegatëve që kanë kërkuar thirrjen e këtij kuvendi, për u paraqesë për miratim emrat e komisionit që do drejtoj punimet e kuvendit. Zonja Albana Vokshi, kryetare Lidhjes Demokratike të Gruas. Zoti Ervin Minarolli, sekretar organizativ i Partisë Demokratike. Zoti Ivi Kaso, sekretar zgjedhor i Partisë Demokratike. Zoti Edmond Spao, ishnë kryetar i Partisë Demokratike. Dhe Zoti Belin Kliçi, kryetar i Forumit Rinor Partisë Demokratike, i cili do të jetë dhe drejtuesi i këtij komisioni. Ndërkohë, për sekretariatin propozohen Zoja Minushe Lazaj, Zonja Nade Daullja dhe Zoti Ledjo Nuraj. Ju lutem t'i votojmë këto propozime me dorë. Kush është pro? Kundër? Nuk ka. Ftoj komisionin dhe sekretarin që të zë vend në podium. Sukses të gjithë, vëllezër.